Vetëm pak pas nisjes së seancës së sotme, parlamentare janë betuar tre deputetë të rinj të opozitës. Ata janë kandidatë të Partisë Demokratike, Halil Jakimi për qarkun e Tiranës, Arlin Çaçani për Korçën dhe Korab Lita për Dibrën. Me tre deputetë të rinj, numri i ligjvënësve në kuvend ka shkuar në 102. Betohen tre deputetë të rinj në parlament, pasi është konkluduar se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vepruar në përputhje me kushtetutën. Tre deputetë nga lista e kandidatëve të Partisë Demokratike kanë bërë betimin në seancën e sotme plenare. Tre deputetët e rinj janë Korab Lita nga lista e Tiranës, Arlind Çarçani në Korçë dhe Halil Jakimi në Dibër. Me tre deputetët e rinj, numri i ligjvënësve në kuvend shkon në 102, ndërkohë që një tjetër kandidat nga radhët e Partisë Demokratike ka dorëzuar formularin e dekriminalizimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Bëhet fjalë për kandidatin e Partisë Demokratike në Gjirokastër, Florian Dimitrin, i cili ka dorëzuar formularin e dekriminalizimit pranë Komisionit Qendror të Zgjedhor, ku pritet të kërkojë edhe mandatin e deputetit. Deputetët e rinj të betuar në kuvend nga radhë Televizie Socialiste për Integrim janë Ylli Shehu, Enver Roshi, Aurora Mara, Edmond Rushi, Elta Hoti, Lira Hyseni, Ediola Braha, Ralf Gjoni, Nimet Musaj e Nada Kaplani. Deputetët e rinj të betuar në kuvend nga radhë të Partisë Demokratike janë Majlinda Halilaj, Alban Zeneli, Ligurajsh Karamelo, Lefter Maliqi, Korab Lita, Arlind Çarçani dhe Halil Jakimi.